cila është receta e dytë. Çfarë na ke sjell sot zonja Vjollca? Një supë do sjell. Shumë mirë. Një supë me perime, ku kam hedhur qepën, me mishin e grirë, me dy lugë vaj ulliri, kam kaurdisur, kemi karrot, kemi kungull, majdanozi dihet, kush dëshiron mund të hedhë dhe një patate, por unë do ta kombinoj me kos, me vez, me një lugë gjys miell. Dhe do të bëj një supë me perime dhe me kos. Shumë mirë. Me mish të grirë. Edhe mish të grirë pra. Po mish të grirë aq, një lugë gjelle për person në pjatë, jo shumë. Nuk do, po, sa për t'i dhënë shije. Po, me qënë se është edhe supë, një qikë në duhet. Po, tani, mishi i grirë dhe qepa, i kemi dhënë kohën e duhur që t'gatuhen, si që duhet. Hedhim karotën. Karota do më shumë ko. Tani, gjithë supa mbaron për 12-15 minuta. Perfekt, aq ka është gati. Sa na duhet edhe neve. Hedhim dhe kungullin. Kungulli me kosin shkon, ju e dini të gjithë, a bëjmë ne me kos dhe me kungull? Atë taratorin e famshëm? Taratorin e mirë. Po. Kam prur dhe supat të tjera me kos, por nuk e kanë kungullin brënda, kështu që kjo është diçka tjetër. Dhe pse në internet mund të dali supë me kos, supë me mishë të grirë dhe kos. Është shumë e mirë që nga aroma, i mishë i grirë me qepën një herë në knashin dhe tani që po e para përgatisnim për të qenë në ko. Tani do më japësh një qik ujë, po... Ujë të ngrotë. Shumë të ngrotë. Tani direkte. Do t'i hedhim ke 800 ml ujë, për arsye se 300 gram supë është mjaftushëm për një racion, kur ne kemi dhe një gatim tjetër. Ja, perimet e ullën volumin. Tani du t'i japim kohë që të zjejmë vetëm karota dhe kungulli. Të prera në kubik kajtë të vegjel, për 10 minuta ato kanë përfunduar punë. Udera. Ta shofi qik? 800 e bërra, po më pak. 800 e ke bërra. Ja, ku hodhe dhe uj. Mund të shojmë së bashku tani grafikën? Të ledzojmë edhe përbërësit e kësaj recetet të dytë që ne posjelim. Një supë shumë e shëndetshme. Ja dhe kripa. Pa. Me qënë se është në ekran, atëhere supë me mishë të grirë, perime dhe kosë është emri recetës së dytë për ditën e sotme. Në pjesën e parë solëm një ëmbëlsirë të shpejtë, tani sjellim një supë të shpejtë. Supë me mishë të grirë, perime dhe kosë ju duhen. 200 gram mishë të grirë. Një qep, një kungull e kishim prerë në kubik të vegjel, gjithashtu edhe një karot, po ashtu e prerë në kubik të vegjel. 2 lugë gjelle mjell, ju duhet një gotë kos, një vez, majdanoz, nenëgjik, krip dhe piper të zi. Kam përshtypjen se përfunduan këtu të gjithë përbërësit e recetës së dytë, janë pak përbërës, shumë ekonomike duke si recetë zonja Vjollca, nuk hargjok e fare se një karot, një kungull, një dormish, i themi ndryshe. Po, aq, një filxhan. Kështu që nuk do të kemi. Një filxhan çaje, një aftushëm është, nuk është nevoja të shohim gramaturat, po unë e japë këshu, nëse a i do shko, dikur se shkoj të bëj enkas. Ashtu është, dhe shko në e porosit e blesit që duhet, pra me masën e duhur. Tani do bëjmë gati pjesën tjetër, edhe kosë rizit. Hedhim një vejz. Gjithë për gotën e madhe, a? Po do e hedhë të gjithë gotën, do të hedhë. Paketimet e kosët e rizeni duhet i dini, se normalisht të përdorim të gjithë. 380 gram është kjo gota e madhe, 200 gram janë gotat e vogla. Ky është kos lope, shumë i mirë. Por keni edhe kosët me fruta që janë po ashtu të shishëm. Dhe përqindjen e yndyrës e ka mjaftueshëm. E ka të shkuar, 2.5. Perfekt. Që si është, trupit. Nuk është ujshme. Po, tani do të marrë, kam shkrytur dy, po nëse do t'i vendosim dy lukë, lukë duhet jenë të prera këshu. Jo shumë, që ta bëjmë të trashë shumë. Mjafton.
frazoj miellin. Derisa e bëjmë si salcë këtu. Dhe më pas do të hedhim kosin. Dhe do dalë kështu si supë pa kremoza. Tani e kemi në dorë vetë ne. Nëse do më të trash, hidhi më shumë miell. Qartë. Po unë nuk e preferoj shumë të trash, kështu që është supë. Jo çorbë. E në fakt sepse ka dhe ato përbërësit me copëza, kështu që... Të gjitha. Më mirë shkon e ujshme, po. Ja, ta e edhe këtë... Ua, sa të bukur e pas ke marrë këtë enën, më zënja vjollëca? Këtë këtë këtu. Si ke parë? Jo, se kësha parë këto. Pse më ka shpëtuar mua kjo? Ato i ka marrë që ditë në parë që ka marrë dorë këtu. Vërtet? Po. Shumë e bukur. Mirë, unë po i hedh një sy shportës këtu për të rikujtuar edhe një herë tjetër adresën tonë të dashur atë të blerjeve online në kompaninë të Uta eshop.utadurrës.com. Një adresë të cilën ne sillim çdo mëngjes si kujtes. Mund të gjeni çdo gjë të mundshme, ju e dini shumë mirë. Këtu në këndin tonë jemi fokusuar më së shumti tek llojet e ndryshme të makaronave, pa diskutim që ne i ndryshojmë her pas here që të keni mundësi edhe ju të hidhni një sy tjetër dhe të ndoshta ju shkon mendja për ndonjë recetë. Nëse doni të bini shkurt shpejt, keni këto ragut këtu të fantastike të kompanisë Star, të cilat janë me mish, janë 100% italiane, janë shumë cilësore, kanë shije fantastike me salcat e mrekullueshme. Këtu është kjo ragus, madje kjo ka edhe pak tomate dhe karrot, ndërsa këto janë me qofte dhe salçiçe. Janë dy opsione shumë të mira për të gëtuar makaronat tuaja. Po në furë si bëhet kjo? Kush është me... Po, me qofte të vogla, makarona, furë, të lëpish gishtat. Me pak djathësi për kështu? Le, mos folë mo. Në lëmë e kash për shkrimin, se habet oreksi. Në furë është duke u bërë edhe receta e parë që ne sollëm sot, një ëmbëlsirë shumë e mirë. Kam përshtypjen se ndodhe pak zonja Vjollca. Po ndodhen çik, do s'ka ardhur kohë, ajo do 25 deri në 30 minuta. E po mirë, kështu që e ndodhe një 5 minutash që të plotësohet minutazhi. Ndërkohë, receta e dytë siç e thash ishte supa, siç na tregoi edhe zonja Vjollca. Largojmë dhe miellin. Ti heqim sepse nuk na duhet më së përbërës. Këtu kam hedhur një lugë gjalp. Dyshoj që duhet hedhë edhe një çik. Gjallë për zemë, sigurisht. Jep një shije. Prandaj kam hedhur tek supa vetëm dy lugë vaj. Dhe gjallëpin që ta përbloj sipër, provojeni. As nuk e dyshoj që do ju pëlqej. Nuk kam pik dyshimi. Do marrë të shijen e mirë të gjallëpit. Ta provoj çik sa për krip pak. Po. Ta mbusha lugën shumë. Dhe më kujdesë, është nxehtë shumë ajo dhe... Mirë, kujtojmë edhe njëherë tjetër për bërësit së bashku të supës, për të gjithë ju që po na ndiqni, për të gjithë ju që sa po keni ardhur këtu. Po. Le t'i hedhim një sy tjetër. Dove pak fare krip. Edhe pak krip, e shtojmë. Ndërkohë lexojmë për bërësit. Vjen shtem këtu ke kosë. Pse të mos e përgatisni që sot këtë supën me mish të grirë, perime dhe kosë? As shumë nuk do të shpenzoni, po, mbi të gjitha do të kënaqeni. Një supë shumë e shëndetshme. 200 gram mish të grirë, gjithashtu një qep, i skuqë mirë në fillim, shtuam një kungull të prerë në kubik, shtuam gjithashtu edhe një karot të prerë në kubik, më pas, shtuam ujin aty, mos harrojmë. Vijuam më tej me dy lugë gjelle miell, përbërësit e tjerë janë një gotë kosë, një vezë, i kemi përzirë, janë bërë si një krem i mirë këtu në enë. Majdanoz, nenexhik, krip dhe piper të zi janë erëzat që do të ketë kjo supë. Tani do të më thuash kohën mua, edhe sa kohë kemi. Edhe sa kohë kemi, do ma thonë edhe mua, edhe së bashku më pa... Mirosh ato 5 minuta të 3 minuta! Sa? 3 minuta pas kemi në dispozicion. 5 minuta në lajmëroni nëse, ne nuk kemi këshu me fletë. Tani, këtu kam që kujtë ftohtë. Do ullë temperaturën e supës këtu dhe pak fare këtu.
Një garush të lutem. Tani. Kur dhe rozën. Faleminderit. Do marr nga lëngu I supës. Gradualisht që mos na pritet kosi. Kavën ndërkohë ta nxjerrën zonja Vjollca, edhe pse s'ka përfunduar apo? Po nxjerr aq sa është, po jam e sigurt që duhet ta vendosim përsëri në furrë. Po. Thjesht sa për t'ua treguar mikeshave tona që po na ndjekin. Sa aromë të mirë pas ka dhënë limoni. Ndihet shumë mirë e limonit dhe shumë e mirë. Si që nga më bërë kumbull atje, e ta shajmë së bashku atë. Ja ku jemi. Dhe vendosë kështu. Shkoje si kanë lëshuar këtë lëngun e vetë kumbullat, sa të mira. Ta mbyllim. Drejt fundit të programit. Po. Ne do të sjellim tani edhe recetën e dytë, përfundimin e recetës së dytë. Po, këtu tani e largojmë. Hedhim pak fare nanexhik. Këtu brenda në supë shumë pak majdanos. Dhe e trazojmë. Sa e mirë doli. Dhe supa është gati. Shpëtoj pa u prerë. Duhet të marrin çik val se ndryshe na mban era miell. Por nuk duhet të marri val sikur zjejm makaronat ke ujë sapo I fusim. Kështu që duhet zënë se të groshët nuk duhet nxjerr shumë me Si na the tia ditë për supa me energjik, që vetëm sa ti shohësh ato fluskat e para është në rregull supa. Po, yes. Ja të shohim se si kemi parë akoma. Si kemi parë. Po tani nuk gënjejmë dot po, nëse. Tani me që supa ka përbërës kungulli, ne ta vendosim kjo është enkas për kungull. A ti tërë që shë kuqe, pa që aty ku ka supa me domate. Po. E kupton? Po, ka kupton, filozofi dhe kjo punë. Po, pra, kjo dhe tre. Jo, unë, a I që kanë kompozuar. Jo, përgjë, po e pas kanë bërë kungullin të vizatuar atë. Po, dhe duke folur. Bën mirë, po të hash kungull. Tani, ja, përfundoj dhe supa. Shiko, që filloj të fluskoj? Po. Dhe i bie që i hedhim gjalpin si për tani në tenxhere, po, apo edhe në tenxhere. Ah. Si ta keni ju të preferuar, në tenxhere. Super. Me atë rast edhe ma kujtoj mua, Katerina. Shiko. Ma di ka dalë dhe e bukur, a? Shumë, shumë e mirë. Fantastike. Të lumë shinduar dhe një vjolësa dhe për recetat e sotme që janë të shkëllqyëra. Ja, tani e servirim. Shiko, edhe plot është mjaftushëm. Konsistencën, mendoj që kaj duhet a ketë. Ha? Si thua ti? Mua më duket perfekte, ja, shiko? Kështu që... Ha? Da, mjaftushëm është. Pra, vetëm e dy lugë miell. Ja, kaq. Dhe supa është gati. Gati fiks në kohën e duhur në përfundim të programit. Këto ishin dy recetat e ditës së sotme. Të lumshin duart zonja Vjollca. Faleminderit. Na kënaqet të gjithëve. Pas fleshit informativ do t'jemi bashkë, mos harroni, me lule. Për lule do t'flasim sot, kemi një të ftuar shumë të veçantë që do t'na tregoj se si do t'kujdesemi për lulet. Ja, dhe racioni Katerinës. Kjo ishte. Ja, dhe andë në pjatë këtu. Këto ishin recetat. Si ta preferojnë? Faleminderit shumë, zonja Vjollca. Ti përshëndesim tani të gjitha anvisat që na ndoqën. Të bashkë mirë pafshi. Mirë pafshi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Sot, në tavolinën time, unë kam Gjenin. Gjeni, sot, ju e dini gjithë, përshëndetje e dashur, që është përfaqësuese e kompanisë Kenwoodit. Më duket se do të më nxjerrë mua në pension. Por, Gjeni nuk e di që ditën për të dalë në pension unë e vendos vetë. Atëherë, ne sot do të prezantojmë dy markat e tenxhereve më të shitura në dyqanet tona. Atëherë kemi LD Pro dhe tenxherën Vitek. Këto janë dy tenxherë multi cooker, quajnë që gatuajnë çdo gjë.
Pra, kan një gatim, thjesht edhe përbërësit brënda, shtyp një buton dhe gjithë shka bëhet vetë. Pas i mbaron procesi, kjo tenxhere mban edhe të ngrotë. Kur ti vjen nga puna, gjella është gati. Kështu që anvisat në shtëpi nuk kanë pse të lodhen aq shumë. Po? Unë, zonja Vjollca, të ndjek gjithmonë ty dhe ne do gatuajmë ashtu siç bën ti, po thjesht që do t'i lëmë aty, do bëjmë vetë dhe ne do ikim. Unë kam një sekret në gatim, që nuk përdor shumë ujë. Kjo tenxhere pikërisht. Mund të ndihmoj mua për... Atëherë, në këto tenxhere nuk ka nevoj fare për ujë, ma dje, ne do të shojmë sot, do bëjmë një dy gjera të vogla, ose do gjysmën e sasi së ujë që ne hedhim zakonisht kur gatuajmë në tenxhere të hapur, lëngë, po, ose kur hedh perime nuk ka nevoj fare, sepse perimet kanë vetë lagështi dhe lëshojnë atë pjesën e lëngut. Për shembull fasulet, që ne i pëlqejmë aq shumë, gatuhen shumë shpejt, 30-35 minuta, gatuhen plus që është dhe një gjë shumë e rëndësishme që është pjesa ekonomike. Këto nuk harxojnë fare, sepse kjo tenxhere është vetëm 1000 watt, që 1000 watt për 30 minuta është një harxhim i papërfillshëm. Pra, përveç se... Si kur kemi lampë. Po, përveç se gatimin që e bën shumë të shijshëm dhe ruan vlerat e të gjithë përbërësve, këto kanë edhe këtë të mirë, do me thëmë pjesën ekonomike që është goxha e rëndësishme sot për tregun. Mua më duhet një tenxhere tillë, se unë lodhem shumë. Atëherë, këto kanë një ndryshim. Tani, kjo është tenxhere 6 litër. Po. LDPR-ja është 6 litër dhe kazanin e ka material qeramik. Po ta shikoni, materiali është qeramik. Dhe shumë e plot, shumë e trash. Po. Dhe ju e dini të gjithë, dhe në një tenxhere të trash, gatimi del special. Kazan qeramik dhe 6 litër dhe ka shumë programe gatimi, gjithashtu ka dhe një opcion që quhet slow cooker, pra gatuan për rreth 8 orë. 8 orë, pra bën dhe atë punën e një tenxhere të ngadalt, nëse ti do të ziesh ndonjë lepur ose ndonjë mish ose ndonjë pulë fshati. Dhe mishin me gjithë perimet që duhet të rishuhet ashtu. Duhet të zbërthyer aty me gatimin 8 orë. Ose mund të zgjedhësh opcionin pastaj për shpejt 40 minuta, 30 minuta, varet. Tani për kjo zgara, përse? Kjo zgara tani vendoset në këtë pjesën e sipërme të kazanit dhe këtu zihen perimet në avull. Pra, në qoftë se ne poshtë mund të gatuajmë një gatim tjetër, sipër vëmë perimet në bravo, avull dhe ndërkohë dhe avujt, ato dhe japin dhe edhe shije dhe aromë dhe duket si një marinim. Po, dhe njëkohësisht kemi dy gatime i bie. Po. Tani tenxhera tjetër, është 5 litër si tenxhere, është 900 watt dhe kazani çelik inoksi. Pra, është pak më e vogël si sa si kapacitet. Dhe energjia aty 1900, po, është aty si energji. Gjithashtu, doja të theksoja që këto tenxhere vin bashkë me manual përdorimi në Shqip dhe librin e recetave. Pra, për çdo paqartësi, gjithashtu butonat janë të gjitha të shpjeguara. Këtu i kemi në anglisht, por në libra po t'i hapim janë gjitha në Shqip për gjitha anvisat që për t'u ardhur në ndim. Po të them një rast që mua më pru një tenxhere të tillë, para një 5 vjetësh, 5 shesh, jo, kaq e sofistikuar, dhe akoma e kam të pahapur se ajo ishte shkruar rusisht, a bulgarisht nuk e mora vesh, dhe nuk e kam përdorur, se thash, o do t'a djeg, o do t'a pjek, nuk dija se si. Është e vërtet, të gjithë njerëzve u vinë ndim libra, gjithashtu është dhe pjesa e garancisë, që përveç garancisë së plot që këto kanë, kanë edhe pjesën e pjesëve të këmbimit. Pra të humbi një gjë, u dëmtua, u thye, çdo gjë gjendet vetëm në dyqanin tonë te rruga e Kavajës ish parku i autobusave. Tani çmimin e tenxhereve që është dhe më i rëndësishmi. Atëherë me ulje, këto tenxhere janë 100.000 lekë të vjetra dhe 60.000 lekë të vjetra vinë në ofertë si dhe shoqërohen dhe me një dhuratë. Përveç dhuratës dhe çmimit shumë të mirë, ne mund t'ua çojmë klientëve edhe në shtëpi produktin me duke i rënë telefonit ose në Instagram dhe në Facebook në adresat tona. Tani ne do të bëjmë një gatim shumë të thjeshtë sot. Do të fillojmë atëherë, do të bëjmë pilafin, do vendosim zgarën dhe do të zijmë bamjet dhe do bëjmë një sallatë të ftohtë me bamje që është shumë e shijshme. Atëherë, fillimisht ndezim tenxherën në butonin rice, që është për pilafin, është 12 minuta koha, do t'i hedhim shpejt e shpejt për bërësit dhe do t'i vëmë të dyja në këtë program. Po. Atëherë, fillojmë hedhim vajnë e ullirit. Si që në tiganë? Po, do bëjmë një tip ka urdisje të qepës. Po. Qepën e grirë, do t'a bëjmë pilaf me qepë. Si që bënë zonja Vjollca. Është shumë i shishëm. Unë ashtu i bëj gjithmonë pilafin. Do grim qepën që ta grim imët, se jo të gjithë në shtëpi e kanë qef qepën, kështu që më mirë mos të dallohet shumë. Kjo grirëse e bën shumë të imët. Dhe grim dhe mishin kjo. Po, kjo grim dhe mishin. Po. Mishin tul e bën të grirë, domethënë. Po. Mos na djegin syt me këtë. Mhm. Atëherë, mjafton 2-3 sekonda.
Atëherë, kemi hedhë vajin e ullirit, hedhim qepën që do ta lëmë të kaurdiset pak. Rreth 2 minuta. Ama ka lezet kur gatujnë këto gocat e reja? Tani do presim sa të kaurdiset rreth 2 minuta. Ha, se i ke ndezur ti, ha? Po, është ndezur të nxjerr dhe gjatë gatimit nuk lëshon. A mund ta shesh kokën tash? Po. Nuk lëshon as avuj, as aroma, as zhurmë gjatë gatimit, është goxha e mirë në pjesën e Po, bën një zhurmë shumë të lehtë që pothuajse nuk dëgjohet fare. Po. Tani shoh këtu uthull, shoh këtu hudhra. Atëherë ndërkohë, ne mund të përgatisim salcën. Po. Salcën që do bëjmë për bamjet, që është majdanoz, hudhra, uthull molle. Ja, ndihmoj unë ta shpraj çik këtë. Ose e bëjmë me këtë tjetrën, ne kemi më kollaj, në një tas të vogël, hedhim uthullin e mollës. Po. Hedhim vaj ulliri. Mhm. Ja 3 thelë pinj hudhër mjaftojnë. Po shumë mirë. Majdanozin. Po shumë bukur. Edhe i frulojmë. Ha ta shohim ja. Atëherë kjo është salca që do shoqëroj bamjet. Një si pesto. Po, tip pesto. Shumë mirë. Atëherë qepa u kaurdis, tani do të hedhim orizin. Po. I bëjmë së bashku. Ne kemi vendosur këtu 2 gota oriz dhe siç e bëjmë zakonisht në tenxhere të hapur, 1 me 2 masën nuk e ka 1 me 2, e ka 1 me 1 gjysëm, sepse nuk harxhon avull gjatë gatimit. Hedhim dhe sasinë e ujit pastaj në pjesën e sipërme. Po, pa krip. Do hedhim dhe kripën. Kripa kuptohet si pas dëshirës. Po. Një trazim të letë. Ky është pilafi dhe në pjesën e sipërme ne do të vendosim bamjet. Bamjet që do zihen njëkohësisht, pra të dyja. Kaq, dhe pastaj do t'i shoqërojmë me salcën. Do ta mbyllim kapakun. Dhe valvula duhet të rritë gjithmonë te 0. Pra, gjatë gatimit, kjo është gjeta e vogël, duhet të rritë te 0 që mos nxjerrë avull gjatë gatimit. Po, sepse avulli, nga që ka më pak ujë, sasi të lëngshme, po, nuk duhet, endimojnë që të bëhet më shpejt dhe më shishme. Dhe plotësojnë sasin e ujë që duhet. Po, të lagështis. Atëherë, jemi pas 12 minutash, gatimi kam baruar, këto janë bamjet e zira, do t'i shojmë t'i nxjerrim te ky tasi që t'i hedhim edhe salcën, atëherë kanë nxjerrë më së miri, duken as shumë, as pak, janë tamam për sallatë të ftohtë. Kjo. I vendosim këtu. Heqim zgarën që është pak e nxehtë. Edhe këtu do të hedhim edhe pilafin me qep. Duket që është bërë shumë i mirë. Ka krijuar dhe ato si bulza në pjesën e sipërme. Atëherë, zonja Vjollca, do ta provosh pak pilafin me qep, se si është bërë te kjo tenxhere dhe ka marrë dhe pak shijen, besoj të perimeve që është zier. Ndërkohë hedhim edhe salcën dhe bamjet. Shija e mirë. S'kam fjalë. Special. Atëherë edhe këto janë bamjet. Sa duhet? Shkëlqyshëm, një pjatë e përsosurë. Doja të theksoj që këto tenxhere, 100 ml LD Proja dhe 60 ml Viteku mund t'i gjeni në rrugën e Kavajës, ish parku i autobuzave, ose në Instagram interesante Vizposht Albania dhe Facebook interesante Pikal, dhe në numrat tanë të telefonit mund të bëhet porosia dhe e dërgojmë në shtëpitë tuaja kudo që ju ndodheni. Do t'ju falenderojmë shumë dhe presim telefonatat nga ju për çdo pyetje që do keni. I lumë të dora tenxheres. Me gjithmend, komplimente. Ja vlen, një investim i tillë ja vlen.